Njësoj si në tregun e telefonisë celulare, Autoriteti i Komunikimeve Elektronike ka vendosur që të ulë tarifat edhe në tregun e telefonisë fikse. Aktualisht tarifa e terminimit për një thirrje nga një rreth në tjetrin është 1.29 lek dhe parashikohet të shkojë në 1 lek në muajin dhjetor. E njëjta tendencë rëndëse është edhe për tarifën e tranzitimit kombëtar. Të dy këto tarifa do të psojnë një ulje të mëtejshme edhe në dhjetor të 2019-s. Qëllimi është që të stimulohet përdorimi i këtij shërbimi, i cili ka shënuar një rinë të ndjeshme vitet e fundit për shkak edhe të avancimit të teknologjisë. Besoj që është trend jo vetëm në Shqipëri, por mbarë botëror rënja e fluksit të thirrjeve zanore në rjetet fikse, por gjithsesi ne besojmë që ulja e tarifave terminimit në rjetet fikse e reflektuar në tarifat me pakicë, pra ato që përdoren përdorusit të telefonisë fikse, të reflektohet një rritje të konsumit dhe në përfitime pak më të mira për konsumatorët. Në fund të 2017-s, numri abonentëve që përdori një telefon fiks arriti në 244.000, 4.000 më pak se një vit më parë. Pjesa më e madhe shqiptarve e kanë një linjë të tillë, por të integruar me shërbimet e internetit apo me paketa televizive. Aktualisht në treg janë 68 operatorë, të cilët ofrojnë linjën e telefonisë fikse të integruar dhe me shërbimet të tjera.